Kur një vajzë 2 vjeçare u zhduk në pyllin e Kentakit, ora ishte një mangth për familjen. Për 36 orë të tmerrshme, ekipet e kërkimit kryen pyjet e dendur për vogëlushën Charlie Campbell, por ajo që zbuluan bashkë me vajzën e zhdukur do të linte të gjithë botën pa fjalë. Dielli Kentakit sapo kishte zbritur mbi majat e pemëve, kur Beth Campbell kuptoi se diçka nuk shkonte. Veranda e pasme ku Charlie Campbell 2 vjeçare kishte qenë duke qeshur dhe belbëzuar vetëm pak çaste më parë, tani ishte e heshtur, tepër e heshtur. Zërileti i hapave të saj të vogël ishte zhdukur, i zvendësuar nga një qetësi që nuk duke natyrale. Zemra e Bethit ra në tokë. "Charlie", thirrri ajo me zërin e saj që u ndërprej në gryk. Asnjë përgjigje. Karriga e lëkundëse lëvizte nga era, ende duke u tundur në vendin ku Charlie kishte qenë ulur me lepurin e saj të preferuar prej pellushi, por mbesa e saj nuk ishte më aty. Po ashtu dhe Penny, pitbulli kafi art i familjes, kishte humbur. Paniku Bethit u rrit si ujërat e një përmbytjeje. Ajo kontrolloi oborrin poshtë verandës pas kasollës së kopshtit, asgjë. Vetëm bardhë e pemë dhe një ndjesie e çuditshme se diçka i kishte shpëtuar nga duart. Vrapoi brenda duke shpresuar, duke u lutur që ndoshta Charlie kishte hyrë në kuzhinë pa u vëre, por shtëpia ishte bosh gjithashtu. "Charlie", bërtiti ajo, tani duke vrapuar përsëri jashtë. Zëri i saj jehonte në përkodrat pas shtëpisë, i këlltitur nga pyjet e dendur që shtriheshin për milje. Brenda 20 minutave fshinjë dolën me elektrik dore, brenda një ore forcat e rendit mbërriten. Ekipet e kërkim shpëtimit, qenë gjurmues dhe vullnetarët u dyntën në pronë. Zyra e sherifit të qarkut Bullet lëshoi një alarm. Ende asnjë gjurmë. Dhe ajo që e bënte më të keqe, ajo që bënte stomakun e Bethit të shtrëngojë edhe më fort, ishte se Penny nuk ishte askund gjithashtu. Të dyja ishin të pandara. Kudo që shkonte Charlie, Penny nuk ishte kur larg. Qene nuk ishte thjesht një kafshë shtëpiake, ishte hija e Charlie-t, ngushëllimi i saj, mbrojtësi i saj i heshtur. Por tani të dyja kishin humbur. Kërkimi vazhdoi gjatë natës. Elektrikët prenë errësirën, zërat mbërritën në pyll, por e vetmja përgjigje ishte era që fërshfëllente në përgjethe. Beth ul në verandë, shumë kohë pasi grupet e kërkimit ishin pakësuar. Ajo mbante këpucën e vogël roz të Charlie-t në duar dhe shikonte në errësirë, duke dashur që foshnja e saj dhe qeni të dilnin nga diku thellë në pyll. 2 figura të vogla ishin atje jashtë. Njëra nuk mund të fliste, tjetra nuk kishte nevojë, por ato ishin ende bashk, ende gjallë, ende duke pritur të gjendeshin. Megjithatë, të duhej të prisnin edhe pak. Nata pas zhdukjes së Charlie-t ishte më e gjata në jetën e Beth Campbell. Ajo qëndroi zgjuar në një karrige pranë dritares së përparme. Sytë e saj ishin të fiksuar në vjen e pemëve, sikur të shikonte aq forca të sillte mbesën e saj përsëri. Jashtë ekipet e kërkimit lëviznin në valë të koordinuara në përpyll. Elektrikët e tyre lëviznin si xixëllonja në errësirë, por me çdo orë që kalonte, shpresa zbehej si bojë e vjetër. Charlie nuk ishte thjesht e zhdukur, ajo kishte humbur, e gëlltitur nga milje pyje të ashpër që vendasit i njihnin shumë mirë. Shkurret e dendura, luginat e thella, kojotët, gjarprin dhe më e keqa e panjohura. Ajo nuk mund të mbijetonte atje jashtë vetëm. Ajo është 2 vjeç, murmëriti një nga oficerët gjatë një informimi. Nuk dija se si të shkruaj emrin e saj, por ajo nuk kishte shkruar vetëm. Penny kishte humbur gjithashtu. Beth u kap pas këtij fakti sipas një litari në stuhi. Nëse Penny ishte me Charlie-n, ndoshta kishte ende një shans. Të dyja kishin qenë gjithmonë të pandara, të lidhura si motra. Kudo që shkonte Charlie, Penny e ndiqte, jo vetëm si një kafshë shtëpiake, por si një kujdestare. Lloji qenit që mbante distancën nga të huajt, por shkrihej nga tingulli të qeshurës së Charlie-t. Penny do të flinte e mbështjell në fund të krevatit të saj, do ta ndiqte nga dhoma në dhomë dhe do të ulërinte nëse një huaj afrohej shumë. Por tani ajo kishte humbur gjithashtu, dhe kjo është ajo që shqetësoi familjen më së shumti, sepse Penny nuk ishte qenë gjithmonë kaq e guximshme. Një vit më parë, Pitbulli kishte qenë i përfshirë në një incident që ndryshoi atë. Ndodhi pak përtej vijes së pronës së Campbellve, ku pylli afrohej dhe terreni ulej ndjeshëm. Penny kishte qenë pas zinxhir në obor kur pa një qenush të vogël Beagle.
Qenin e humbur të dikujt që u lërinte në ankth. Një tufë qenë shëndacak e kishte rrethuar duke u lëritur dhe kafshuar. Pa hezitim Penny u hodh brenda. Ajo arriti të trëmte tufën, por jo para se ata të ktheshin kundër saj. Kur Beth e gjeti, Penny po rrinte shtrirë në tokë, duke u dridhur dhe e gjakosur. Syri i saj majt ishte i jentur dhe ana e saj e çare një plagë kafshimi. U deshën javë që ajo të shërohej fizikisht, por plagët mendore ishin më të thella. Që nga ajo ditë, Penny refuzonte të afrohej te pylli. Ajo do të lente në buzë të pemëve, pastaj do të tërhiqej me bishtin ulur e trembur. Ajo ka frikë nga to pyje tani, kishte thënë një herë Beth një fshinje. Çfarëdo që ndodhi atje, ajo nuk e harroi. Dhe kjo e bënte zhdukjen e saj konfuze. Nëse Charlie kishte hyrë në pyll, a nuk do të kishte qëndruar Penny pas? Apo më keq, a kishte provuar Penny të ndiqte dhe humbi vet, u josh apo u sulmua përsëri? Disa fshinj spekuluan se ajo kishte ikur nga frika. Të tjerë përshpëritën se qenia kishte braktisur, por Beth refuzoi ta besonte. Ajo kur nuk e ka lënë Charlin më parë, tha ajo me vendosmëri. Nëse nuk është këtu është sepse është me të. Megjithatë, dyshimi filloi të zvarrite me çdo orë që kalonte. Ajo bindje filloi të thyhej. Në ditën e dytë, FBI u bashkua kërkimin duke zgjeruar rrezën për të pyjeve të afërt. Oficerët të vullnetarët kontrolluan çdo shteg, çdo grob, kontrolluan puset dhe kasollat e vjetra, disa madje kontrolluan mundësinë e rrëmbimit. Dhe Wayne Brown, një shofer kamioni në pension që jetonte rreth 1 milë larg, ju bashkua. Ai eci në pronën e tij me dylpidhe elektrik dore. Arsyet ishte personale. Kur ishte vetëm 10 vjeç, vëllai i tij kishte humbur në të njëjtat kodra. E gjetën djalin 2 ditë më vonë, të mbytur në një purrua. Nuk do të lejoja një familje tjetër të kalonte në për atë tmerr, tha Wayne për një gazetar lokal më vonë. Deri në muzikë të ditës së dytë, ende nuk ishte asnjë shenjë, as gjurmë të vogla këmbësh, as leje, as qarje, as gjë. I vetmi tingull që mbushte ajrin ishte zhurma e dronëve të kërkimit dhe thirrjet e her pas hershme të një vullnetari që thërriste: "Charlie!" Beth ul përsëri në veranda të natë, duke mbajtur një nga këmishat e Charlit. Aroma e shampos për fëmijë ende i ngjitej pëlhurës. Ajo shikoi në pyll, sytë e intur nga të qarët. Duhet ta kisha mbajtur derën të kyçur, përshpëriti ajo. Duhet të kisha vëzhguar më nga afër. Ajo nuk fjeti, asnjëri prej tyre nuk fjeti. Dhe kur dielli u ngrit të nesërme në mëngjes, 36 orë që kur Charlie u zhduk, skenari më i keq u bë i vetmi që njerëzit guxonin të thoshin me zë të lartë. Ajo ka humbur, tha dikush qetësisht në kampin e kërkimit. Ose ka rënë, ose dikush e ka marrë. Dhe Penny, thjesht një fantazm tani? Emrisari u fshi nga tabela e bardhë që ekipi i sherifit kishte ngritur si e papërdorshme për gjurmim. Dita e dytë pa Charlin kaloi si një ëndër me ethe. Deri tani veranda ishte bërë qendra e komandës dhe burgu i Beth Campbell. Çdo hap që bënte larg saj i duke i gabuar, sikur mund të humbiste diçka, një shenjë, një zë, një leje, çfarëdo. Ajo nuk kishte ndërruar rrobat, nuk ishte fjetur. E vetmja gjë që kishte ngrënë ishte gjysma një bari gronola që dikush ja futi në dorë. Shija i ngjante kartonit, por nuk ishte vetëm shqetësim për Charlin që i rëndonte gjoksin. Ishte frika se historia mund të përsëritej, sepse Beth kishte humbur tash më shumë. Vite më parë e varrosi vajzën e saj, nënën e Charlit, pas një aksidenti me makinë që shkatërroi më shumë se vetëm metalin. Dhëndri i saj u zhyt në varësi pas kësaj, derisa shteti ndërhyri. Atëherë Charlie erdhi tek ajo, vetëm 6 muajshe. Mezi mund të rinte ulur vetë, peshonte gati asgjë. Beth kur nuk ishte pritur të rriste një fëmijë tjetër, mendonte se ato ditë kishin kaluar. Në fillim ishte e frikshme. Ajo ishte në të 60-tat me duar të lodhura dhe gjunë që i dhimnin. Ushqyeret e mesnatës u kthyen, pelenat, shishet, kangjillat e krevatit që i kanë në gishtat, gjithçka që mendonte se kishte lënë pas u kthye me forcë. Por kur mbajti Charlin për herë të parë, të mbështjell me një batanie të trashëguar, e dinte se do të luftonte qiellin, ferrin dhe gjithçka mes tyre për ta mbajtur të sigurt. Dhe për 2 vjet ajo e bëri. Çdo shishe, çdo natë pa gjumë, çdo gjuhë i gërvishtur dhe përrall para gjumit. Kjo qepi diçka që dhimbja ja kishte grisur Bethit. Charlie nuk kishte nevojë vetëm për të. Beth kishte nevojë për Charlin gjithashtu. Dhe tani
ajo kishte humbur. Beth ul në verandë duke mbajtur një nga bataniet e Charlit. Mendja e saj ishte duke luajtur çdo kujtim. Fjalët e para, hapat e para, kohën kur ajo ra në gjurmë me fytyrën në një tas me patate të shtypura. Ajo është e fortë, përshpëriti Beth për vete. Ajo është e zgjuar, ajo e di emrin e saj. Por asnjë nga këto nuk kishte rëndësi në pyll, jo me kafshët e egra, jo me të ftohtin. Nuk ishte pasur asnjë shenjë të asaj që nga pasditja kur u zhduk, asnjë këpucë, asnjë gjurmë këmbësh, vetëm qetësi. Një faqe bosh kur dikur kishte qenë një foshnjë. Dhe Penny, qeni që gjithmonë kishte qenë ngjitur me Charlin, kishte humbur gjithashtu. Kjo pjesë e mundonte Bethin më shumë se sa mund ta pranonte. Disa njerëz përshpëritën se qeni ndoshta kishte ikur, se ndoshta nuk ishte fare me Charlin. Të tjerë mendonin se Penny e kishte ndjekur dhe kishte humbur vetë. Por thellë brenda, në hapësirën e papërpunuar dhe të cënueshme me zemërthyerjes dhe mohimit, Beth shqetësoi për diçka tjetër krejtësisht. Po sikur Charlie të kishte hyrë në pyll vetëm, po sikur askush të mos kishte qenë me të, as qeni saj, ajo nuk mund ta lejonte veten të imagjinonte atë. Por ndërsa orët ktheheshin në një natë të dytë, Heshtja filloi të përgjigjej për të. Të nesërme në mëngjes, pak para orës 9, bota u ça. Disa mile larg nga prona e Bethit, Wayne Brown po ushqente qentë e tij dhe po murmuriste për vrapën. Qielli vare i ulët i rënd me avull pas tuhis, sikur vetajri nuk ishte fjetur. Qentë e tij papritmas u ngritën dhe vrapuan në buzë të verandës, duke lehur ashpër drejt pemëve. Wayne u ankua, mos filloni përsëri, thiri ai. Nuk ka asgjë tjetër përveç shketrave. Por të lehurat u përshkallëzuan. Nuk ishte thjesht zhurmë e rastësishme, qentë e tij tani ishin në gjendje alarmi të plot, duke ecur, duke u lëritur, duke kafshuar ajrin. Pastaj erdhi një tingull tjetër, një leje që nuk u përkiste atyre, e shkurtër, e mpret, e qëllimshme. Wayne daloi, mund të jetë një ndacak, nuk do të ishte hera e parë. Ai mori elektrikun e tij dhe u nis drejt vijes së pyllit, duke murmuritur në zë. Shpresoj të mos jenë ndonjë kojot. Ai shtyi një deg, bëri një hap, pastaj ngriu. Wayne Brown kishte parë shumë gjëra në 63 vitet e tij, por asgjë nuk e kishte përgatitur për atë që patë mëngjes në përshkurre. Në fillim ishte vetëm lëvizje, e ulët në tokë, e kujdesshme, pothuajse si një hije që zvarrite në përdyshemen e pyllit. Rrezja elektriku të tij preu një copë fierash të egër dhe rambi një figurë të vogël të rrëzuar pranë bazës së një lisi të vjetër. Ai hapi syt, pastaj hapi përsëri. Ishte një fëmijë, e vogël, zbathur, e ndotur. Një tuf kaçurellash bjonde të ngjitura me gjethe dhe djerës. Pantallonat e grisura të pizhameve i vareshin në gjunjët e gërvishtur. Ajo rrinte ulur drejt, e anuar pak, sikur energjia e saj e fundit të ishte avulluar vetëm pak çaste më parë. "Charlie!" tha Wayne me zë të mbytur. Sytë e saj u hapën, të trullosur, të mjegulluar, sikur ajo të ishte gjysmë mes gjumit dhe mbjetesës. Ra në gjunjë, zemra i rinte fort kundër brinjve dhe arriti për radion e kapur në rripin e tij. Duart i dridheshin. "Ky është Wayne Brown në Roy Lane Road. E gjeta," tha ai në mikrovon. "Gjeta vajzën, ajo është gjallë." Statik pastaj brohoritje, zëra që bërtisnin nëpër kanale, por Wayne nuk dëgjoi asgjë nga këto, sepse pikërisht atëherë, nga pas Charlie, diçka lëvizi përsëri në shkure. Një formë e ulët e gjerë që lëvizten në formë mbrojtjeje, dhe pastaj doli në pamje. Ishte një qen, kafi art, i mbuluar me balt me sy të mpret, qëndronte direkt pas Charlit. Hunda i prekte shpatullën e saj butësisht, sikur po e kontrollonte edhe një herë. Goja e Wayne-it u hap. Jo, e pamundur. Jo sepse ajo ishte gjallë, megjithse kjo vetë dukej si një mrekulli. Jo sepse ajo kishte mbijetuar në pyjet e dendur, kafshë të egra dhe një stuhi, por se ajo që askush nuk e kishte pritur. Ishte ajo që të gjithë kishin frikë se kishte ikur ose kishte humbur vetë. Por ajo ishte aty. Penny, pitbulli i familjes. Ajo që dikur dridhe në buzë të këtyre pyjeve që kishte qenë e lënduar, e plagosur dhe tepër e friksuar për të hyrë përsëri në pemë. Ajo kishte shkuar gjithsesi. Ajo kishte ndjekur Charlie në errësirë dhe kurrë nuk e kishte lënë vetëm. Penny shikoi Wayne vetëm për një çast, jo me frikë, jo me agresion, por me diçka tepër njerëzore, detyrë. Wayne arriti përsëri për radio, dora i dridhe.
ajo nuk është vetëm. Një pauze gjatë në anën tjetër, pastaj një zë u kthye përmes statistikës. Kjo është rëndice. Dua të them, ajo ja doli. Ai qëndroi me të gjatë gjithë kohës, sikur e dinte se puna e saj nuk ishte mbaruar derisa të vinte dikush tjetër, ndërsa Charlie të ishte sigurt. U era përsëri në gjunjë, pesha e momentit e goditi menjëherë. Kjo nuk ishte thjesht një histori mbijetese. Kjo ishte për besnikarin që sfidoi frikën, për një qen që zgjodhi të kthehej në traumë për dashuri. Lajmi u përhap brenda një ore. Ekipe televizive mbërritën, reporterët u vendosën jashtë verandës së Beth Campbell, por nuk u ndal aty. Historia u përhap në media sociale si zjarri i egër, duke lënë botën të manitur dhe të tronditur nga veprimet guximtare të Penit. Miliona e shpërndan të famshëm e ripostuan, grupet e mirëqenies së kafshëve e lavdëruan. Penny u bë një hero global. Disa media e quajtën mrekulli, të tjerë instinkt, por për Bethin ishte diçka më e thellë, ishte dashuri. Ajo mbajti Charlin fort në shtratin e spitalit, duke i hequr baltën e thar nga flokët, ndërsa vogëlushja hynte dhe dilte në gjumë. Mjekët thanë se ajo kishte fat, e dehidruar, e gërvishtur, por pa lëndime serioze. As kocka të thyera, as ngrirje, as infeksion. Ajo qëndroi ngrohtë disi, tha një infermiere duke tundur kokën. Është sikur diçka e mbante nxehtë trupin e saj. Beth shikoi poshtë Charlie dhe buzëqeshi përmes lotëve. Jo diçka, përshpëriti ajo, dikush. Përsëri në shtëpi, Penny ishte një hero. Pitbulli që të gjithë dikur dyshonin, ajo që kishte qenë tepër e friksuar për të hyrë përsëri në pyll, tani kishte një fjongo të lidhur rreth qafës, një grumbull ëmbëlsirash të putrat dhe një leje të përjetshme për të bërë absolutisht çfarë të donte. Njerëzit që kishin frikë nga raca e saj tani u ulën për ta përkodhelur. Fëmijët që ishin mësuar të mbanin distancë tani e përqafonin fort, sepse Penny nuk kishte hyrë thjesht në pyll. Ajo kishte hyrë në zemër në një kombi dhe kishte lënë një gjurmë putre atje. Heronjt vinë në të gjitha format, ndonjëherë me katër këmbë dhe një zemër më të madhe se vetë frika.